Kurimi në mes të sezonit turistik, në një kohë kur edhe fluksi pushuesve është më i madh në plazhin e Pogradecit, problem kryesor mbetet hapësirat e pakta të plazhit publik, pasi pjesa më e madhe e territorit në plazhet e qytetit janë të zënë nga privatet. Jo të pakët janë ata pushues që ankohen për faktin se nga viti në vit hapësirat e plazheve publike po vjen duke u reduktuar dhe ata nuk gjejnë dot një vend të përshtatshëm për të shijuar ditët e pushimeve. Ne që kemi vetë këto, s'dua unë të marrë zhezllon atje, duhet të shfrytëzoj zhezllonin tim. Se duhet zihem unë me një qishet çadra këtu në rrugët, edhe i zëja këtu ku je, ti për shembull këtu, kjo çadër në ka vënë ai, si ka ardhur asnjë aty. Unë që vi rregullisht, edhe ma ka bashkaktu bashkia këtë vend për publikun, ma zë dikush tjetër. Atëre ku është ai i bashkisë që vit kontrolloj, të shikoj, a mirë mbahet plazhi nga bashkia e qytetit? Ku janë këto njerëz? Të dalin, shohin. Se shpenzimet ne këtu i bëjmë të mëdhaja për të ardhur në kash. Atëherë duhet të justifikoj dhe shpenzimin që bëj. Shumë pak, ja, 5 metra është këtu, për shembull, mbas 100 metrave mund të jetë 2-3 metra të tjera, është shumë pak. Shumë pak. Atëherë ti financon këtu ky edhe këtë lëre, nuk them. Edhe ai do fitoj, se ai do ushqejë, ka familje. Po lëria me kufizim, për shembull, 5 xhezllon, po 5 i bën 20 bollëka, 20. Më duket një çik jo fort e drejtë. Që të ketë kaq shumë plazhe private. Plazh privat unë nuk e konceptoj dot si nocion. Plazh privat. Shne. Plazhe publike ka pak? Vënda? Shumë pak. Për fat të keq. Krahas shqetësimit të pushuesve nga ana e saj, bashkia e Pogradecit bën me dije se është zbatuar me përpikmëri vendimi i Këshillit të Ministrave në lidhje me respektimin e hapësirave publike dhe private në plazhe. Në të gjithë vijën liçenore të Pogradecit, ky raport është 70% publik dhe 30% privat, ndërsa në plazhet e qytetit gjithçka është brenda normave të përcaktuara. Norma me VGM është që 80% e plazhit mund të shfrytëzohet nga subjekte private dhe 20% duhet të rri publike. Në plazhin e qytetit, brenda qytetit të Pogradecit, ne kemi raportin 70-30, 70% është private dhe 30% janë hapësira publike, ndërsa në plazhin total nga lini në Tushemisht, raporti qytëzimit të hapësirës private është më pak se 20%. Kjo do të thotë që Pogradeci është përmbajtur? Është përmbajtur, e ka te kaluar dhe ka lënë hapësira shumë të lira për të shfrytëzuar nga të gjithë pushuesit.